Zjarri që përfshiu tregun e vjetër të Shkodrës pas ditën e të premtes dyshohet të ketë qenë aksidental. Nga hetimet e deri tanishme, rezulton se zjarri u shkaktua nga dy të mitur nëndvjeçar të cilët ishin duke luajtur afër tregut. Mëngjesin e së shtunës, kjo tregtare u rikthye në vendin ku punon prej 22 vitesh, ndërsa gjithçka ishte e shkrumbuar. Të ardhurat e vetme për familjen tashmë i ka humbur, ndërsa djegja e mallit i ka shkaktuar dëm të madh ekonomik. Çfarë do? Sa është dëmi që është? 3 milion lek mall se ka marrë edhe dimnorin aty plus verorin. Çfarë do? Ju, me kë keni punu? Keni punu vetëm? Vetëm se jo, me familje kam qenë, po burrim ka vdekur te 7 vjet edhe vetëm kam punu aty tash. Skenator na si gjo, është jena rrug malle. Në tregun e shkrumbuar, shkuan një dit pas zjarit edhe tregtar të tjerë. Thirja e tyre e vetme i drejtohet shtetit për ndim. Me miliona lek kena posta tu, me një ati kena posta në. Vini dorën zemër për të familje që janë në rrug malle sot. Fati zotin në pështej, se u më flake malle për momentin. Pronari i tregut, Mustafa Sykja, ishte i pari që pa flakët pas ditën e së premtes. Gjithçka ndodhi në pak minuta. Ko me në morë azoren e lija e bizoren, ko e dy shmlame. Kem këtë me me të manë edhe unë. Tregu i shkrumbuar ka shkaktuar dëmet mëdha për 10 tregtar, ndërsa Mustafa Sykja dhe disa familje të tjera kanë mbetur në qiell të hapur. Veti pesin rrugë malle. Pra ju keni si familje gjithë këtë? Pa. Për jush, si pas asaj që thoni, mund këtë qenë kështu i rasishëm? Ja, rasishëm, aksidentalisht, rasishëm, ka kënësër. Me kënë konflikt, s'ka me absolutisht rasishëm. Tri shtëpi banimi dhe rrëth 90 trektar të cilet kanë trektuar robat të përdorura pikrish në këtë trek, në lagjen Qafhardhi të Shkodrës, kanë mbetur në qiell të hapur. Nën kryetari bashkisë së Shkodrës, Onit Bejleri, siguroi tregtarët dhe banorët se do të dëm shpërblen pasi të bëhen të gjitha verifikimet për dëmet. Brenda kuadrit ligjor të arrihet maksimumi si bashki për të bësh dëmtimi i gjithë banorëve, por edhe me analizit i tregtarëve që kanë pas mallrat e tyre.